dëgjëm, na jem të i bo protest patësore, na nuk e pengujmë as drejtsin, as kur gjës tjetër. Na veç sepse ata kur po i dënujnë djemë tonë, po dalin për rahin atë qekonin edhe po thuin në emër të popullit Kosovës, e merr që kaq dënim. Na po dojmë i tregu botës që në emër të popullit Kosovës nuk dënuan çlirimtarë që na kanë çliru Kosovën. Ne i tregojmë që nuk është në emër të popullit, por është në emër të gjykatës të padrejtë që është pagu shumë majnë kundër krerët të ushtrisë shërimtare të Kosovës. Ne i kemi besu shumë gjykatës tonë si shtet, ne jemi kanë bashkëpunëtuar drejtësisë gjithmonë, shteti i Kosovës vetë duke ju besuar drejtësisë ndërkombëtare e gjykatës të Hagës e kanë votu në parlamentin e Kosovës gjykatën e Hagës. Sepse ka dal një gënjeshtar, një rrens që tash nuk jeton se edhe Zoti se ka dëshë ka marrë me veti. Dikmarti ka dal, ka lutu, ka rrajt e ka shpiv gjoja që ushtria shërimtare e Kosovës ka bë krime në shtëpinë e verë në Shqipëri. Pastaj kur krerët tonë bashkëpunu me gjykatën e votu në gjykatën speciale, kur shkun atje aja këtë akuza e Dikmartit ra poshtë dhe po aludojnë në këtë akuzat të turpshme për Bashkinë Evropiane dhe për gjithë botën. Dalin njerëz, aludojnë e genjen, jo që këja ma ka vjellë viqin, jo ma ka vjellë lupën, gjona e shpifje të mërshme. Po kjo është për mi poshtru ushtrisë shërimtare të Kosovës, edhe për mi shkatru historinë kombëtare të ushtrisë shërimtare të Kosovës.